Selamu alaikum, o gjendëruar, alajohet me këshirë filmin Omer ibn Khattabit e Al-Sadi më. Ajde për hajrë, Al-Sadi ka njësë më bë musliman. Ha? Omerin për naj qëtë, a përshë? Bajramit një ditë së për hajrë ke sot Omerin. Leo të ndërshëm, alajohet me këshirë këtë film jo. Për çka këse ka shumë dalesa në ta, e parë. Aktrimi i sahabëve të lishdor alkoholilgji e lu në rolin e Omerit, të lishdor lavire e lu në rolin e atikës bashkëshortës Omerit. Ha? Pra ta, ulemot, shumica e djetarve thojnë, aktrimi i pejgamberëve është kufër, aktrimi i sahabëve është fisk, shfrenim. Nuk lejot. Pra më s'pare e kanë gjunojnë ata të cilët e kanë pregadit. E kanë gjunojnë regjisori. Kanë gjuna ata të cilët kanë financu. Kanë gjuna ata të cilët e kanë zirë. Kjo a gjuna i parë. Për çka këse ti kure shiqon ata pajtosh me aktrimin e tyre. E aktrimi sahabëve çka është? Mas paku gjuna. Mas paku gjuna. Dy. Shtremimi historisë. A e dini se shumica e filmeve financohet nga dërvisht e Iranit? Këshine, jo mos e këshini, po në kini ndëgju për Ebu Hanifën. E kanë bo një 48 për epizoda, po ma shumë se 48 epizoda shijat e Iranit. Dhe në paracesin Ebu Hanifën më konë si kur më konë dërvish. Këto me vlona që pishovë mi tash si këpur dhe që po në bimë në si cilin qoshë. Pra leo të ndërshëm, shtremimi historisë, kështë Omer ibn Khattabi, kryeja vetë shplut, Omeri ka që dashni, e ka dosh grujen, a? Pra dhe ti për para, mashallah Omer, Omeri ka bo këtë punë, pra leo të ndërshëm figurat e sahabeve bin prej popullit, kur të shqyqojnë një fasik, që aktërën Omer ibn Khattabi në radiallahu anë, Omeri që gjelozonte, që për Omeri Allahut tha, ja Omer, tha e të posh, në gjennetin e Allahut, kur ka i, tha e posh një palat. Thash Gjibrilit, ja Gjibril, ki palat i jem, tha jo, tha i Omerit. Tha u afrova, ta shiqoj, tha këtë palat, ja Omer, tha po mirë po, e posh, tha një gru pran palatit, tha u largova. Tha se mu kujtu gjelozia jo të ja Omer. Omer janis me qajtë, thot ja Rasul Allah, andaj teje të gjëlozoja. Omeri, i cili e pa të përmbush, zemrën me imon, për ata nuk e eske një rrugët të mshejtoni, e lakoj ka i të kitonë, as po shkojmë sot, se Omeri po vetë. E shejtonët të shërktojnë kanë, e aktrojnë kanë, Omer ibn Khattabi, radiallahan, e dita, muzika haram. I po një muzika ti, mora, pa qeter, edhe pse këse kam si quvë Allah, nuk e dija, o këpëton që ka përmona, më pa muzika, del filmi, zdel interesant, regjistori s'ka mund, s'ka shije, e e këshirë shije në vetë, se këshirë dinin e Allah të zogjel, shtremohet historia, sa që ashtu, në këna folën qështjen, e shenja të kiametit, dëvogla 40 ligjerata, i këna majtë këta, dhe kemi tregu se si e kanë shtremu historin, shijat e fliqor, transmituasit e tyre, që në kanë bodhe, një kanë shqipzuan, që dhe ashtu në vendet tona, historin e khulefave, në kanë bo kriminela, Alib në Bitalim, në kanë bo në gjak pyrës, gjak derdhës, në kanë bo, e kam treguan, në kanë dojnë se këtë këto transmitime të rejshme, këtë që to... Flitsinat e historisë në beturinat i kanë qitë në film. Për të lehet të ndërshëm nuk lejot me shiqu. Për njëri thot për palatin, për palatin alamajin, që në përdojnë për Omerin ki palatin. Për lehet të ndërshëm nuk lejot me për cilë këtë epizoda, mos flasmi këtë ditë të shenjta, notët të bekuara në menejt para televizorit. Për shumë për e para thuj televizorit, për shumë mërë një 30 ditë se u këpute, të mboj zmet, për ata, nuk ka muaj Ramazanit, muaj filmëve,
Nuk ka muaj e Ramazanit, muaj të frimit. Muaj e Ramazanit e muaj e adhurimit. Allahu, Allahu.